Gazetari Viktor Buzhala ka reaguar lidhur me zhvillimet e fundit të politikës në vend, duke parashikuar tronditje të madhe brenda partive tradicionale pas zgjedhjeve lokale. Ai ka thënë se nëse Lidhja Demokratike e Kosovës humb Prishtinën dhe Pejën, pozita e kryetarit Lumira Abdixhiku mund të lëkundet seriozisht, nëse humbjet e mundshme të BDK-s në Mitrovicin e Prizren mund të vënë në pikpyetje leadershipin e Memli Krasniqit. Krahas kësaj, Buzhala nuk e përjashtoi mundësinë që Osmani të bashkohet listës së lëvizjes vetëvendosje për cilë bota sot. Në vijim, shkrimi i tij plot, nëse LDK humb Prishtinën dhe Pejën, karrika e Lumira Abdixhikut në krye të partisë lukatet dhe mund të shkojë në shtëpi. Nëse PDK humbet Mitrovicën dhe Prizrenin, edhe karrika e Memli Krasniqit luhatet dhe ai mund të ecë, pasi ka humb kredi edhe në Drenas. Pra, ne mund të shkojmë në zgjedhjet e jashtëzakonshme me PDK-n e LDK-n me kryetar të tjerë, ndërkohë Vjosa Osmani mund të bashkohet listës së vetëvendosjes. Ngjarje interesante na presin, ka thënë ai ndër të tjera. Begjet Pacolli, emri më i përfolur i ditëve të fundit në lidhje me hetimet që po zhvillohen për aeroportin ndërkombëtar të Vlorës, ka reaguar gjërë gjatë në lidhje me këtë çështje. Në vijim, postimi i tij i plot në rrjetet sociale. Deklarat për opinionin publik. Gjatë përfoljeve situatave në lidhje me vija, ka ardhur si pasojë e veprimeve të papërgjegjshme dhe të dyshuara të kundërligjshme të noteres Vjollca Selimi, të ndërmarra në mënyrë të fshehtë dhe në mungesë të plotë të palësëligjshme, në respekt të së drejtës për informim të publikut, deklaroi Savaja Vion. Sipas njoftimeve të publikuara sot në media, noterja në Tiranë, zonja Valbona Selimi, ka pretenduar se palët kanë qenë të pranishme gjatë nënshkrimit të aktit të transferimit të aksioneve nga Mabco Construction S.A. në shoqërinë 2A. Me këtë rast, sqaroi publikisht se as unë dhe as ndonjë person i autorizuar nga Mabco Construction S.A. me Selinë Lugano, pronare 98% të aksioneve, të cilat rrjedhin nga investimi në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës, nuk kemi qenë ndonjëherë në zyrën e saj, nuk e kemi takuar noteren Selimi, nuk kemi pasur asnjë komunikim me të apo me përfaqësues të saj dhe nuk kemi nënshkruar asnjë dokument apo prokuar në praninë të saj. Madje deri më sot, nuk kemi dieni se ku ushtron aktivitetin e saj noterja. Megjithatë, në një akt notarial të vitit 2023, që noterja e përdor jo ligjërisht si pjesë e dokumentacionit për transfer të pronës, të cilin ajo e cilëson si prokuror, noterja Selimi ka përfshirë deklarime të pavërteta, duke pretenduar me shkrim se unë Begjet Pacolli pas kam qenë fizikisht i pranishëm në zyrën e saj, ajo pas kësh kryer identifikimin tim, më pas kësh lexuar aktin në pranitë e një përkthyese të gjuhës angleze dhe se pas miratimit tim, pas kam nënshkruar dokumentin përkatës, këto pretendime janë plotësisht rreme. Unë nuk e njoh noteren Selimi, unë nuk kam qenë asnjëherë në zyrë apo ambientet e saj, nuk kam dieni për ekzistencën e një përkthyese të tillë dhe asnjë tekst nuk më është lexuar apo paraqitur ndonjëherë nga ajo ose nga ndonjë person tjetër në lidhje me aktet e përmendura. Në vijim, theksoj se ky akt notarial përbën një element themelor të veprimtarisë së dyshuar të kontraligjshme të ndërmarrë nga zoti Valov Luka, me të cilin në fillim të muajit prill ka tentuar të realizojë transferimin e 47% të aksioneve, duke e mbajtur atë të fshehur deri në momentin kur është zbuluar rastësisht 4 muaj më vonë, në 18 gusht të vitit 2025, në dokumentacionin e ish administratorit të shoqërisë Vija. Ky akt i kryer në mënyrë të fshehtë përbën burimin dhe shkakun fillestar të kësaj situate, me të cilën po përballemi sot.